Përshëndetja! Sot do t'ju tregoj disa super produkte që i kemi marrë nga Krimbi i Librave. Shtima. Hajde të shohim që ka brenda. Wow, edhe për këto. Këto këto. Wow, sa të bukura këto. Këto kemi lojë, me morin qaq, që na ndihmon të ushtrojmë kujtesën dhe vëmendjen. Është shumë argëtuese, sepse dua të mojmë mend, kufshia, figurat dhe të gjejmë çiftet. Ka disa faqe me numra, forma të ndryshme, automjete, me lule e shumë të tjera. Ua, sa i bukur! Këtu kemi arushin. Është kjo lojë e bukur, me forma e me ngjyra. Kjo na mëson që njohëm format dhe ngjyrat dhe na ndihmon të zhvillojmë dorën dhe syrin për të punuar së bashku. Ka lloje të ndryshme me të cilat mund të rregullojmë format. Dhe këtu kemi origamin e mrekullueshëm. Brenda ka shumë fletë dhe udhëzime si t'i bëjmë figurat e bukura me letra. Është shumë argëtuese dhe na ndihmon të zhvillojmë kreativitetin dhe durimin. Mua më pëlqejnë të gjitha këto. Të gjitha lodrat që sjell Krimbi i Librave na ndihmojnë të mësojmë, të mendojmë dhe të rritemi të zgjuar.